Kryeministri Edi Rama ka firmosur një urdhër ku u kërkon të gjitha ministrive dhe institucioneve të tjera të varësisë të rishikojnë kontratat që kanë me ujësillësin dhe të shlyejnë pagesat nëse janë debitor. Po ashtu, të gjithë punonjësit që punojnë në institucionet shtetërore duhet të dorëzojnë librezat e ujit në mënyrë që të vërtetohet që nuk kanë probleme me pagesat. Çdo ministri do të raportojë çdo muaj tek Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë për zbatimin e këtij urdhri.